فترة عالرمالية الله يتروي تو البان آمين إذا يوفي زوثي يرويت أيو باتشات جيثمون مش نعتمت مينا بري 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 دريتون سوبا فاين دي ماما كيفيتون شو بيش من لايك 300 فيت هيدا أما ايه أتنات إيه أتنات في مريم ني مليون سيبل ني مليون لايك أبي مريم أتنات Po pa tjetër, me kanë ke lujt sot? Me plot mëj Luta me një Me një zagarit të Afrikës e jërë Me fitu boksa Alban Urdo Bani Urdo Pol mëj qete Sa me formën Alban Pol mëj Vetëm dalashit e pasha zot. Po a qëllë brend? Po më duk është si doktoric Milanka. Ajo është ka e pinikësia pa të veta po të nëmë. E këto, pa tha, lajni, kam pas shku një erë se mund kuki. Unë e tukna pinikësia dhe e ngrej dorën edhe me pranaj. Gje që tukna, pa kam frik. Gje që kam frik, pa s'mama. Gje që s'mama. Nëse di me shumë e holla e inikësia, edhe më shtërini një Milanka. Aj, lof, ooo. E ti po marë qënë momë shtë. Do dalë jashtë, ka rri, ka shkoj, ka gëni, do dalë jashtë. Prej, prej. Aj, në sëmë gëtërën. O, zia Danusha, ku ima ti që sfiton në boks? Oj, parë. Erë, zionë. Arë, Ajde për shëndetje dhe urime mirë se na erdhe. On top, kusha jam, a je këtu? O, më lësku. Bëj, bëj, bëj. On top, a je këtu? On top, a në top, a re. Do, jo, ma. Alban, a të shëkri jo të du me dosë, du me luj, kej. Kej po desë, po desë e re, po desë. Po delë, ku po delë, ti ku e gjithë e shtime, da. Po, po, se. Kusha, ki boks ti? A ne, më kazën shkjo për shka, për çka? Për shka, lejë për mu pasha lojnë se vëllaj e të mbu me stres, Alban, prit pak, pusho. Mara, me ndi të me skejt për shlën boksin. Më zga bo. Okej, okay, pusho, me të 26 në ruje. Plus on topi, shkrunet e on topi, plus. E paska. Nusës Respekte Libu sa do me pas, jësa i ki Amo në qik një Le, mëra ku kam shek shekit ma dalashit të runin Ho kush, mo atë lutë Mu njërësët pal pal më shkoj kën Shqipnia, dhe jo Kështë të qëtë një bashkën në nësë Rej, driton sopa, falemderit O lumja toka, o qeshke me kome Lumja të bronza Aj mo Ka për më një shqip njëm, shiki kjo qetra Edhe tia Edhe tia Kan kaluar Adha, adha, adha Ku shkoj e brejtë saj tjetër unë rëvese Adrian, aki box, Adrian Po s'monja shka boni, shka po dokna be une pash zotin t'i jo mendi E ma t'u ta qu mollin edhe t'i këtu a Spikeri lojeve Po Po shkje Aki je Aki je box, Adrian Adrian, mendi, mendi falderit për topin E fitoj me ndi boksin, më baki. Që po më bëpo? Po, pas ka Adrioni boks. Ruja, Adrian! MVP! MVP, dritoni boks. Pro level player. Dritoni, ape! Driton, pes, driton! Driton, paracito, a i e këtu! Driton, t'lut ma paracito, driton! Paracito, driton, a i e këtu, boks! Po, po jo, driton, po jo, paracito, driton! A fitoj Shqipnia, lemra ratë! Driton, paracitu,
E ka zonë gjungë, po baki. Po, po, këto me 5 copa. Yes, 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 driton. Driton, ti duesh me më konë atje. Driton, duesh më konë atje. Driton, falemderit të dua. Pse më... Vëq pak, o Alban, në lutë ka vëqë që ta shushë, që shë kuptan që kam fitu boxing. Kliko që ati të MVP. Po? Kliko 3. Po? Dhe shë, po, po, këshurë, po. Driton, copa, box, me ndi megë. Po ma tha edhe ajo hanëm ka jeme ma tha në telefon, po e arrobë, kam stres. Hajde ma mështë të fitohet. Qa boni, beni me Shqipëria me smonjën? I ta shë kuk. Brej, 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 do me më dala shqipë. Po une a gajnë në Shqipënijës be e kam edhe smonjë. Po as Shqipënijën se kanë pritë, sa e prisin lejnë e princit. Do një me më dala shqipë, pasha Allah, më së lujnë me që... Që kisa të betali, o Allah! E, pave, lojën ti, tja po lunë me ndjenjët e mija. Mori ma më luni me muaj me ndjenjët e mija. Masi... Nesër të qës në 30 sekunda. Okej, okay, Adrian! Kismet. Me kismet zotit. Sak metal hom nja dhe i vetmi. Të hongër sërët se u knoqa. Ma qiti bici në dhe. Se sa u kri loja. Ti tja do me mdalashit mu me mqit pis klop ka, loja thika. Shka e më të du kune? A ki koment për Shqipnijen? Po kam për koment për Shqipnijen. Lemni më la burra atë pash zotin. Ej, Alba, mos e me që ka që me sresëm lujte. Sa sobe ka fitu që ke Shqipnija, pash zotin që më ka të tërë. Aj, pava, qëfar shonca ka hup, thika. A lukti hisaj. Shka po ta qoj me mollin në tije. Sa sobe me të ti për cilë lojet. 1-0 hupi. Lemni me pash zotin, lemni. Aj, pa, aj e ruj ke frizurën, serp ke gomë. Për fotbal lujta. O të shki. Brej, brej, brej. Moni mëra. Moni mëra lem një rahat pash zotin. A pat maj penal. Po une asu dibe jem të ta qu mollin. Komentoni të luje. Komentoni për luje që ka ndo. Kaldoni. Une asu dibe jem të ta qu mollin tia. Kroatia një me një. Qfar shonë të Alban? Alban! Joni thë i kanë penolla, falë me si bila e ki pa lojën. Si a kanë kujt një gol. Në penolla. E shka të bajnë me Joni? Prit dhe shpa. Masha Allah, në që e nisa me majtën në shmajt. Shumë opsaja kanë nalë, stativ. Po lemni me pse më tranung të pash zotë. Moni mara pash Allah, moni. A në shmajt, o gjë. Hacë edhe një lugle ta fitojmë dhe një boks, London. Driton sopa për fitojmë. Në të dasëm lujtë e krej. Brej, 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 brej. Hamarë ati lafshë. Broja lujke